pse u shkarku ministri i juj, Bajram Hasani? Është liru nga detyra. Është liru nga detyra. Ta keqi qëllim, keqi gjërë. A me kur i ndodhe, si kur është palon do që është një ministrë? Jo, në fakt, një serim të zyrës kryeministrit, nuk unë po një serim të juin pse u shkarku. Është një politikat mashmë. Pse u liru? Jënë politikat mashmë të partijës. Ne bëmë në levizje partijë, është arej, do të shumë. Po haqë shale, ministrë? Jo, mërë, jo. Më do kështë e lezova, diko? Jo, mërë. Jo, është arbresha krasni që zëvënës ministrë, është detyre. Kështë detyre ministrë, vendosë instruktuarët e partijës.